Funksionon shumë mirë. Uj me kanel në mëngjes për shëndetin e mirë të organizmit. Me aromën dhe delikatesën e saj, kanela është njerëz fisnike me një rol të pazëvendësueshëm në kuzhinë dhe në trajtimet mjekësore apo edhe ato të bukurisë. Kjo erëz në formën e pluhurit është përdorur gjerësisht në trajtimet kundër problemeve të rrugëve të frymarrjes, organeve riprodhuese dhe tretjen. Uj me kanel mund t'ju shoqëroj mjaft mirë çdo ditë dhe ju mbron nga një sër virozash. Mjafton të zjeni ujin. Për një filxhan çaj uji, ju duhet një lugë çaj kanell pluhur. Pasi të keni zjerë ujin, shtoni në të kanellën dhe lëreni për 10 minuta sa të tretet plotësisht duke e trazuar. Ëmbëlsojeni më pas me mjalt sipas dëshirës ose me sheqer. Sipas dëshirës. Për më shumë shije dhe vlera, kur ta konsumoni, mund t'i shtoni disa feta moll. Ja dhe disa sugjerime më të mira shëndetësore që përfitoni duke pirë çajin me kanell. Kanella është shumë e pasur me antioksidant, ajo përmban gjithashtu minerale të tilla si kalium, kalcium, mangan, hekur, zinc dhe magnez. Kjo erëz e mrekullueshme është e pasur edhe me vitamina A. Llojet e kanellës. Në botë gjenden qindra lloje të kësaj erëze, por njeriu mund të përdor vetëm 4 prej tyre. Kanella autentike e Sri Lankës, kanella e Sasia e Kinës, kanella korintje e Indonezisë dhe kanella Saigon e Vietnamit. Kanella pluhur ju vjen në ndihmë në përpjekjet tuaja për të humbur peshë. Kanellën mund ta përzieni me tërshër, çaj ose lëngje frutash. Nëse jeni minimalist në shije, mund të zgjidhni ujin me kanellë që ofron këto vlera. Kanella përmirëson tonalitetin e lëkurës. Konsumoni të paktën një lugë gjelle me kanellë në ditë që të merrni sa më shumë fiber. Largon toksinat dhe përmirëson tonalitetin e lëkurës. Ajo është miqësore me lëkurën e ndjeshme, ndaj rekomandohet kundër akneve dhe problemeve të tjera. Ndihmon në rënje në pesh. Çaj me kanellë dhe mjaltë është shumë i mirë për të rënë në pesh. Kombinimi të dyjave shuan urinë dhe parandalon ngrënien e tepërt. Përmirëson funksionet e trurit. Me ujin me kanellë do të jeni më të përqendruar dhe vigjilent. Ai vazhdon të përdoret kundër disa sëmundjeve si Alzheimeri dhe Parkinsoni, sidomos tek të moshuarit. Pasi të ndiqni videon, pregatisni një çaj ose lëng me kanell për gjyshrit tuaj. Kuron dhimbjen e dhëmbit. Herën tjetër, kur t'ju dhëmb dhëmbi, përzjeni pak kanell dhe mjalt dhe vendoseni direkt mbi dhëmb. Mbajeni pastën për pak kohë dhe më pas lani dhëmbët. Forcon sistemin imunitar dhe dëgjimin. Pini regullisht uj me kanell. Sistemi juaj imunitar do t'jetë më i fort dhe më i mbrojtur nga bakteret dhe virozat. Për më tepër, kanella ka aftësinë të rimëkëm dëgjimin e dëmtuar. Përdorimet e kanellës në shtëpi. Përveç të mirave që i sjell shëndetit, kanellën mund ta përdorni në shtëpi edhe për të neutralizuar aromat e këqija, për të larguar insektet, për masazhe e të tjera. Mirë po, duhet bëni kujdes. Kanella shoqërohet me efekte anësore të tilla siç janë rritja e temperaturës, probleme gjatë shtatzanisë, sidomos kontraktime dhe lindje të parakoshme. Në rastin e grave leona, kanella nuk duhet të konsumohet sepse mund të shkaktojë alergji tek fëmijët. Shmangeni çdo produkt me kanell nëse jeni shtatzan apo leon. Kanella nuk rekomandohet për diabetikët sepse mund të ulëndjeshëm nivellet e glukozës në gjak. Nëse hani sasi të mëdha të kanellës, do të përballeni me një nivel të madh toksinash në organizëm. Dozat e rekomanduara. Mos konsumoni kur më shumë se 1 deri në 6 gram kanell në ditë. Kanella autentike është më e mira dhe më e shëndetshmja nga të gjitha për shëndetin.